Lidhim durt, e ti drejtohemi Zotit bashkarisht. Është kartolina më e bukur e harmonisë fetare në Shqipëri, por edhe një mesazh i fortë për botën e trazuar nga konfliktet për besimin. Ta ruaj dhe ta bekoj këtë tokë dhe çdo vend në cilin bitë e saj punojnë për të mirën e. Ky bashkim u arrit në Shkodër në përmbylljet e konferencës Feja si instrument paqeje, të lidhur dorë për dore pa dallim për fajsues të feve që luten bashk për njerëzimin. Zoti ju dashë dhe ju bekoftë. Amin. Bashk në kisha e xhami, i treguan delegacionit amerikan dhe klerikëve nga e gjithë bota vuajtjet e shqiptarve në emër të Zotit, por edhe ditët e gëzuara. Kardinali Ernest Roshani, shembull i gjallë i persekutimit, pasi shkeli në qelin ku kaloi vitet e rinis, tregoi pse nuk i uren persekutorët. Harmonia dashnjë të martoj në gjithë popujt e bosh katolike, musliman, e bëri kush e bitë të mëdha të gjitha. Krijesat e mëdha kryve për Zotin tonë. Një histori e padëgjuar dhe dëshmi e bashkëjetesës ishte edhe ajo e klerikëve shkodran për të shmangur konfliktin fetar gjatë vitit 1997. Me i bën thirrje popullit me ul armët dhe në qovë se vinë katolik apo ortodoks për me sëlmu gjamin, dalim na dhe emrojmë. Në rrës se vinë muslimant, të kisha, deni ju dhe emroni. Por veç se simboli harmonis fetare, Shkodra nga në tjetër është edhe qyteti ku kleri ka vuajtur më e gërsisht dorën gjakatare të një periudhe kur Shqipëria u bëj vetëm një vend në botë që mohoi Zotin.